Përshëndetje nxënës të dashur. Unë jam mësuesja Valmira Gjila nga shkolla Shimagushi Ladërisht Komuna e Strugës. Sot do të realizojmë një orë mësimore nga lënda e matematikës për klasën e dytë. Materialet të cilat do të duhen për punë janë libri i matematikës numër 2, fletore ose fletë të bardha dhe boshti numerik. Ju keni mësuar për kapërcimin e numrave me nga 2. A ju kujtohet të dashur nxënës se si bëheshte kapërcimi i numrave me nga 2? Ta përsërisim bashk? Fillojmë. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Ky pra ishte kapërcimi i numrave me nga 2. Të dashur nxënës, kemi paraqitur disa rrath, të cilat do t'i ndajmë në grupe me nga 2. Të fillojmë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pra këtu kemi 7 grupe me nga 2 dhe e shënojmë 7 herë 2 e barabartë me 14. Sot do të mësojmë për shumëzimin me numrin 2. Tani të dashur nxënës do t'ju tregoj se si bëhet shumëzimi me numrin 2. Këtu kemi të paraqitura disa yje, të cilat do t'i ndajmë në grupe. 1, 2, 3. Kemi 3 grupe me nga 2 yje dhe e shënojmë 3 herë 2 e barabartë me 6. Kemi dhe një rast tjetër ku ndajmë dhe këto në grupe. Tu kemi paraqit 2 grupe me nga 3 yje dhe e shënojmë 2 herë 3, që është e barabartë me 6. Dhe të dyja rastet, rezultati është 6. Dhe nga kjo, kuptojmë që sido që t'i shënojmë shumëzuesit, rezultati na del i njëjtë. Një vazhdojmë me disa detyra me shumëzim nga numri 2. Detyra do t'i zgjedhim me anë të boshtit numerik dhe ju nxënës të cilët nuk i kuptoni, mund të kërkoni ndihmë edhe nga prindërit. Në secilën detyrë kemi nga 3 rezultate dhe ju do të rrethoni vetëm njërën nga ato e cila është e saktë. Fillojmë nga detyra e parë. 2 herë 1 është e barabartë me sa? Të shohim te boshti numerik, kemi një kapërcim dhe është rezultati 2. Do me thënë 2 herë 1 e barabartë me 2. Detyra tjetër është 2 herë 6. Shohim te boshti numerik, kemi 6 kapërcime, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na del 12, që do të thotë se 2 herë 6 bëjnë 12. Vazhdojmë te detyra tjetër, e cila është 2 herë 3. Shkojmë te boshti numerik dhe bëjmë 3 kapërcime. 1, 2, 3. Do me thënë 2 herë 3 e barabartë me 6.
Detyra tjetër është 2 herë 7. Kemi 7 kapërcime me nga 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Që do të thotë që 2 herë 7 është e barabartë me 14. Detyra tjetër është 2 herë 2. Shkojmë te boshti numerik dhe bëjmë 2 kapërcime me nga 2. 1, 2. Rezultati na del 4, që do të thotë se 2 herë 2 është e barabartë me 4. Detyra tjetër është 2 herë 10 dhe bëjmë 10 kapërcime me nga 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dhe rezultati në del 20, që do të thotë se 2 herë 10 është e barabartë me 20. Vazhdojmë me detyrat të tjera. Detyra tjetër është 2 herë 9, që do të thotë se kemi 9 kapërcime nga 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dhe rezultati na del 18. Do me thënë 2 herë 9 është e barabartë me 18. Detyrën tjetër kemi 2 herë 5. Do me thënë kemi 5 kapërcime nga 2. 1, 2, 3, 4, 5. Dhe rezultati na del 10. Do me thënë që 2 herë 5 është e barabartë me 10. Në detyrën tjetër kemi 2 herë 8. Që do të thotë se kemi 8 kapërcime nga 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Do me thënë që rezultati na del 16. 2 herë 8 është e barabartë me 16. Në detyrën tjetër dhe të fundit kemi 2 herë 4. Shohim se kemi 4 kapërcime nga 2. 1, 2, 3, 4, që është e barabartë me 8. Do me thënë që 2 herë 4 është e barabartë me 8. Të dashur nxënës, nga kjo e gjitha që mësuam, kuptuam se shumëzimi me 2 është i njëjtë si dyfishimi ose mbledhja e numrit me vetveten. Do me thënë, edhe njëherë shumëzimi me numrin 2 nuk është asgjë tjetër vetëm se është i njëjtë si dyfishimi dhe mbledhja e numrit me vetveten. Faleminderit.